Zgjedhjet më njëmë dhjetë djetor janë e vetë një zgjedhje për krizën dhe ata duhet të kuptohen si fundi i krizës politike, tha Krye Ministri Emil Dimitriev në ceremonin zyrtare me rastin e 23 tëtorit, dita e luftës revolucionare e Makedonase. Kjeveria për zbatimin e zgjedhjeve do të bëjë gjithë në fuqin dhe autoritetin e saj, edhe për kunder të gjitha sfidave që pa për përbalet, për të siguruar zgjedhjet të drejta dhe demokratike gjatë kësaj periude para zgjedhjeve dhe gjatë ditës e zgjedhjeve, tha Dimitriev. Hakmarje nuk duhet të ketë, ndarje nuk duhet të ketë, blokimi krizës shtoj Dimitriev duhet të shëndrohet në avantash. Mund të kemi dalime politike dhe kjo është mirë për demokracinë, por duhet bashkimi qytetarve që të punojnë për një të nesër me më të mirë për vendin tonë, theksoja i.